Kjo vjesht duket mjaft e vështirë dhe as pak e mbar për fermerët që kultivojnë ullirin. Aty ka shkuar në një prej zonave më të njohura për cilësinë dhe sasinë e ullirit dhe vajt që del prej tyre, në Kurjan të Roskovecit. Sipas fermerëve, këtë vit prodhimi është ulur me më shumë se 50%, krahasuar me një vit më parë. Çka do të thotë, shumë më pak edhe vaj ulliri. Astrida Bedinaj, një prej fermerëve potencial të zonës, me mbi 700 rrënj ullinj, na tregon në parcel situatën me këtë kulturë bujqësore. Do të them ky ulliri këtu. Vjet pati një kujtal ullin, si vjet s'ka si kokër. Qa të themut? Ja tjetri këtu, ulliri shekullor, 500 vjeçar. Shiko sa i bukur. Në rast se do më thot njeri që ti si ke frezuar, ti si ke hedhur ple, ti si ke shu, shikoj, po qa të bëjë? Ja tjetri këtu. Shikoj, toka shiko sa butër, shikoj sa butër, si i shërbej unë ullirit, prapa i si vjet nuk ka. Ja tjetri. Këta janë ullin shekullor, u themi në. Bire agronomi këtu, edhe thoi, qa ka të ky blok qa munges e ka? Munges ushqimi, krasiti, e spërkatje tëra. A i prap s'ka. Kjo do të thot më pak të ardhura për fermerët e mëdhenj dhe thuajse zero të ardhura me ata që mbjellin me forca familjare. Për këtë arsye fermeri Abedinaj kërkon angazhimin e strukturave që janë përgjegjëse për bujqësinë në mënyrë që të orientojnë dhe të ndihmojnë fermerët. Për këtë duhet ketë seminare që të mlidhen të gjithë ata të Institutit Bujqësisë, të konsultojmë, të gjejmë argumentin pse nuk po na bëjnë ullin, se ndryshe këshusoj do blem vaj turp në Greqi dhe në botë. Kodrat e Kurjanit janë 90% të kultivuara me ullinj dhe kjo kulturë është burimi kryesor i të ardhurave të banorëve të zonës, të cilët përballë prodhimit të pakët përballen me vështirësi të mëdha mbijetese.